ishte një takim komplet, përveç jo kushtetus edhe me qasje jo serioze, duke u munduar që përmes takimeve të tila që ngjanin në një klub burash, ta përmbusnin vullnetin e shtetarve të shprehur në zgjedhjet e 6 tetorit. Pra, si që keni parë, aty ishte presidenti që drejtonte këtë klubin e burrave, ku tentonte që ta merrte shumicën për votimin e qeverisë së re në një format të tillë jo kushtetues, pra që nuk e parasheh Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Dhe me këtë veprim ata tentonin, si thashë në fillim, ta përmbysnin vullnetin e qytetarëve. Sa i përket Kushtetutës së Republikës së Kosovës, më lejoni të njoftoj që kushtetuta jonë nuk i jep të drejtën presidentit të vendit të bëj veprime të tilla. Nuk i jep të drejtën presidentit të vendit të konsultohet në këtë format me përfaqësues të subjekteve politike apo kryetarë të partive politike. Presidenti formatit të takimet pra të tilla do të mund të bënte vetëm për të dakorduar për datën e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Republikën e Kosovës. Unë insistova edhe për herën e dytë ta marr fjalën, por presidenti refuzoi që ma jap fjalën për herën e dytë. Kisha qëllimin që t'ja thoja që qeveria e Republikës së Kosovës nuk është rrëzuar për faktin se nuk ka ditur që ta menaxhoj situatën me Covid, ose për faktin se është përfshirë në afera korruptive, ose për faktin që nuk ka arritur që ta përmbush programin apo zotime qeverise. Qeveria e Republikës së Kosovës është rrëzuar për shkak të pazareve të presidentit Kaçi me ish partnerin tonë qeverisës, pra me Isa Mustafin. Dhe po ashtu është përkeqardje se në vend që këta njerëz të bëheshin bashkë me qeverinë e Republikës së Kosovës, e cila e ka menaxhuar situatën me Covid në mënyrën më të mirë të mundshme, ata kanë gjetur që të bëhen bashkë kundër devizës vetëvendosje, në vend që të bëheshin bashkë kundër pandemisë Covid-19. Pra, siç e keni kuptuar, tashmë ekziston një tendencë e presidentit Kaçi për të ndërmarrë veprimet dhe për të përmbysur vullnetin qytetar. Ai në fillim të fjalës së tij u thirr në një qeveri me legitimitet qytetar, nuk mund të ketë qeveri me legitimitet qytetar pa shkuar në zgjedhje, sepse qytetarët e Kosovës në 6 tetor kanë vendosur që vetëvendosja është subjekti i parë në Republikën e Kosovës dhe presidenti Kaçi nuk ka të drejtë kushtetuese ta anashkaloj partinë fituese, sepse këtë e parashë edhe Kushtetuta e Republikës së Kosovës, por edhe ai gjykimi i gjykatës kushtetuese. Me këto veprime të presidentit, ai po e shkatron rendin kushtetues të Republikës së Kosovës. Edhe një gjë duhet me e theksu në fund fare, ne kemi thënë që vendi duhet të shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme pas kalimit të situatës me Covid-19. Pra, pasi që ne ta kalojmë këtë situatë, atëherë duhet të shkojmë në zgjedhje të jashtëzakonshme, kjo edhe për faktin se kështu e parashet Kushtetuta e Kosovës, kështu janë dy presidente, 2010 dhe 2017, me njerë mas mocionit të mosbesimit ndaj qeverisë, me njerë vendi ka shkuar në zgjedhje të jashtëzakonshme. Por këta të cilët e kanë tradhtuar vullnetin e qytetarëve, po tentojnë që bëjnë gjithçka vetëm që të shkojnë me një qeveri e cila s'ka as legitimitet e as nuk është në përputhje me Kushtetutën e Kosovës. Faleminderit shumë, jam hapur për çështje. E para, presidenti tha që nuk ka të drejtë përveç lëvizjes vetëvendosje të aftoj asnjë parti tjetër në takim. Unë isha për t'ia treguar në sy që veprimet e tilla janë jo kushtetuese dhe nuk kanë asnjë efekt juridik. Prandaj u mundova që përveç që ta adresoj edhe letrën e kryeministrit Kurti, që besoj tashmë është bërë publike, edhe t'ia them që veprimet e tij janë komplet në shkëputje me kushtetutën dhe i bëra thirrje që në muajt e fundit të mandatit të tij si president të qëndroj në përputhje me kushtetutën dhe të respektoj përgjegjësitë e tij kushtetuese. Gjatë sa do të jetë kjo, nëse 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 të jetë kjo
edhe një herë duhet të qartë, lëvizjeve vendose nuk ka refuzuar që të bëjë diçka në këtë rregull. Ne kemi kërkuar nga presidenti që të ndaloj presionet e vazhdueshme në drejtim të lëvizjeve vendose sepse ai nuk ka subjekt aktiv për ta bërë qeverinë e Republikës së Kosovës. Ai thjesht është notar, i cili duhet të firmos atë që ja dërgon subjekti po aktivisht. Këto janë rregullat e lojës, këtë ka vendosur Gjykata Kushtetuese në vitin 2014. Dhe çfarëdo tendence për të shkelur Kushtetutën e Republikës së Kosovës, pa dyshim që do ta dërgojmë në Gjykatën Kushtetuese. Ne kemi 30 deputet që përbëjnë grupin tonë parlamentar dhe pa dyshim që do ta dërgojmë në Gjykatën Kushtetuese. Por pavarësisht këtyre orkestrimeve dhe këtyre ndërmarrjeve, si më thonë, të përbashkëta që kanë presidenti me, sidomos me ish partnerin tonë, por jo vetëm, nuk, si më thonë, nuk e kanë mbështetjen e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ju po e shihni në vazhdimsi se si qytetarët janë të zemëruar dhe të shqetësuar me veprimet e presidentit Thaçi, por edhe ish partnerit tonë qeverisë së Kosovës dhe subjekteve tjera. Prandaj, edhe njëherë po them që çfarëdo veprimi jo kushtetues do ta dërgojmë në Gjykatën Kushtetuese, sepse kjo është rruga që duhet ta ndjekim për ta mbrojtur kushtetutën dhe për ta mbrojtur vullnetin e shqiptarëve të shkruajmë në qytetin e Kosovës. Na jua, do të flasim pjesë në një saat, Janë që shte që vendosin organet e lëvizjes dhe vendose, një dhe kanë tani një të zhjidhje të tjera. A është mundur protestat dhe vendosin një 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 kartë që se vëdhë të avit shumë në me që e rikë të protesta që kërti në gardian të tjera e kanë që të një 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 protestat të lëvizjes, ose që vëndin të protestat të lëvizjes? Mendoj që veprimet e tila të presidentit Thaçi janë të rrezikshme, dhe kanë për qëllim që ta shkelin vullnetin e shqiptarëve të Republikës së Kosovës, por për çfarë do veprimi, të më tejnë natyrisht që duhet ta diskutojmë e ta marrim në organet e vendosjes. Si kur thashim më herët, nuk e kemi një vendim të tjerë. Jashtë kësaj dhe nuk do një mërë pjesë në zgjedhjen e kandidatit tashmë, por pse është në përsinë ato që ati pastimi të përgjësurën për shëvërisë në devizim e të të nërë qështë në të roba, ato veprime, si si dikere, dhe zgjedhjen e përgjështë të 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 Ne kemi pas një premtim zgjedhor, gjithësisht në fushatën elektorale, ne kemi premtuar që vetëm partneri jonë qeverisës do t'jetë Liga Demokratike e Kosovës dhe kështu kemi vepruar. Në qëpëshim me premtimet dhe zotimet që kemi pasur para qytetarëve të Republikës Kosovës. Pra, qytetarët e Kosovës në 6 vot kanë ndëshkuar subjektet që kanë këtë qeverisur në vendin për gjithë të tëra. Dhe në këtë drejtim kanë dërguar mesazh të qartë se kë duan që të qeverisë në vendin. Pra, të vendosin si subjekt i parë dhe BDK si subjekt i dytë. Prandaj ne nuk mund ta shkelim këtë premtim dhe nuk mund ta përmbysim këtë vullnet. Prandaj edhe është që të ndrim i joni. Në zgjedhjet janë zakon shumë shohim, ne jemi të bindur që nuk do të ketë nevojë për ndonjë koalicion të madh, pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme, sepse po shihni edhe ju, që vetë vendosi gëzon mbështetje të madhe nga qytetarët e Republikës së Kosovës, pikërisht për shkak të konsistencës së vazhdueshme dhe për faktin se në vazhdimësi kemi mbajtur qëndrimet pozitive që kemi pasur. Edhe Bego. Atë falënderoj shumë edhe një herë të shihemi në paraqitje të tjera të konferencës. Bashkë. Bashkë. Adjon që ka thonë para se me dalë të kjena konferencë, ka në bëshë të kjena konferencë, në dhe bëdhe aktisës të kjena konferencë, varmi që ka thonë, dhe bëdhe që të gëmë asë të kjena konferencë, që ka më në më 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 të kjena konferencë, Ja, ich
Hej på dalen. Për falënderit të gjithëve, ne ishim në konsult me subjektet e tjera politike parlamentare në festë presidentit. Në që rast ushtrua në dy qështje të bëllore për cilat ne civile demokratike Kosovës su deklaruam. Së pari, ne jemi të bindur se në këto momente në Kosovë nuk do të shohet në zgjedhjet parakoshme dhe në shpërmbarit kuvendit Republikës Kosovës, në qenë se jeni në kohë pandemie, të cila kërkon mobilizim të gjitha subjekteve edhe gjithë aparatit shtetëror për ta fituar betejën kundër pandemisë
se Covidit 19 dhe dyta po ashtu se deputet kuvend të Republikës Kosovës vjen në fillimin e mandatit të tyre dhe ka angazhime pa vullnet që ku mandat të shfrytëzohet në të mirë të Republikës Kosovës. Ne u shprehëm kundër shpërndarjes së kuvendit dhe shkurës një zgjedhje të reja dhe po ashtu për mundësinë e themelimit të një qeverie të re me shumicë të nevojshme parlamentare në kuvendin e Republikës Kosovës, e cila do të kishte pastaj kapacitetet që të ballafaqohet në situatën aktuale në luftë kundër virusit korona dhe po ashtu të marrë përgjegjësi të domosdoshme për dialogun, për rikthimin ekonomike, për rikthimin dhe shëndoshjen e partneritetit me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, partneritet ky domosdoshëm që ne të shohim përpara procesin e shtetësisë së Kosovës edhe të përfundimit procesit dialogut me njohje reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me antarësimin tonë Kombet e Bashkuara me njohjen nga 5 vendet e Bashkimit Evropian cilat nuk e kanë njohur Kosovën me procesin e liberalizimit vizave dhe proceset e tjera dhe para zhita është jetë një qeveri dhe cilat do tjetë e përbërnë nga figurat pastra cilat kanë kompetencë për ta drejtuar vendin dhe që ta marrin përgjegjësinë edhe për luftën kundër krimit dhe korrupsionit, krimëkëndjen dhe zhvillimin ekonomik dhe fushat e tjera për cilat ne kemi nevojë që të qojmë tani e përpara. Qeveria Demokratike e Kosovës kemi shprehur edhe më parë se jemi të gatshëm që ta marrim këtë përgjegjësi, jo se jemi tetur për pushtet, ose që na pëlqen shumë që përgjegjësinë ta marrim tani në këtë periudhë shumë pranë, kemi edhe në një prej periudhave më të rënda për Kosovën, por se konsiderojmë që ekzistojmë si parti politike dhe jemi themeluar me qëllim që të shërbejmë vendit, të shërbejmë Kosovën, Kosovës së demokratizimit të Kosovës. Zoti Mustafa, kur do të dërgoni garanci që keni qashtë një tash ne do të marrim komunikimin me zyrën e presidentit. Ne dhe sot kemi komunikuar në forma të ndryshme dhe disa prej partnerëve që kemi shpreh vullnetin që të bëjmë një koalicion me ta, me Aliancën për Arbërinë e Kosovës, me Nismën Socialdemokratë të Kosovës, me përfaqësues të partive jo shumicë në parlament, pashtu kemi diskutuar dhe kemi marrë vullnetin dhe përpushtimin e tyre, nuk kemi numëruar vota, por jeni bindur që dhe të këto subjekte e ka përcejnë atë që e kërkon kuvendi edhe pushtetuta për themelimin në qeverie 3. Ne nesër sigurisht do të kemi kryesime dhe DKs, në cilin do të bisedojnë për mandatarin, do të konsultojnë këshillin e përgjithshëm dhe do të marrë miratimin e këshillit përgjithshëm, do të në qenë se ta një s'kemi mundësi shta frasën, por do të komunikojmë në mjerë elektronike me ta dhe në moment që ne përfundojmë këtë, pastaj edhe një cikl do të zhvillojmë me partner, edhe do të shofim gatishmërinë tonë të plotë që pastaj të propozojmë në vërtet të argumentojmë të presidenti që kemi të përshu. Nuk kemi biseduar për atë, unë ju kërkoj falje që s'mund të afrejmë të, se që duhet para zhita ta them në organet e LDK-s, atje ne ta përfundojmë të dhe vullnet e cili den në organet e LDK-s, do t'je vullnet e Lirës Demokratikët Kosovës për këtë mandatarë. Unë i kam disa qështjet mijat personale për cilat të me jam i kujdes shumë për to dhe dëshiroj që zgjidhja dhe përcaktimet për mandatarën tjetë në vullnetin e plotë të LDK-s dhe në garancën e plotë të LDK-s për edhe partnerve që ne mund të aqojmë në sukseset qeveri, për para nuk e kemi leht, kemi probleme shumë për para, kemi pandemin, kemi probleme ekonomike, kemi qesht, kemi dialogën që nuk është i leht, kemi sfida, e cilat nuk janë kështu shumë të dëshirushme, kemi të balafaqosh një për, por të ta marrë të përgjith.
nesër një 3 vjet. Ose për këtë autostradës unë nuk shoh pas një mundësi që se vjetë ne do të meremi në autostradë, këtë vitë. Sepse këtë vitë do të jetë vitë, ndoshta që gjitha mjetët që i kemi destinuar ne për investime kapitale, duhet të kthehen në rimëkëmbje ekonomike edhe në shërbim të shëndetësisë. Çka bëhet më vonë, do të thotë çështje që do të bisedohet edhe me AK-n edhe me tjerë, do të thotë si do të gjejmë një gjuhë përbashkët, edhe të arsyeshme për gjitha këto projekte që janë të mirë Kosovës, po prioritetet tyre pastaj duhet përcaktohet mbi bazën e peshës së tyre. Sa i përket demarkacionit, ju dini si ku vendi ka ratifikuar vendimin për demarkacion, në ku vend është bërë një mundësia që një komision i Kosovës dhe një komision i Malit të merren me këtë çështje dhe ta shqyrtojnë edhe çështjen e deklaratës së përbashkët të dy presidentëve të Kosovës edhe të Malit si, ne gjithmonë do t'jem papun që ose ata pajtohen që do të punohet këtë aspekt dhe të gjindet një gjithet cila do t'jetë në e pranushme të dupi paltë do të gjendet mirë po marvesha është e ratifikume, por demarkacioni nuk ka ndohet, sepse komisioni nuk e ka qiuar punën në deri aty po është dashka që të ndesë. Kësaj radhe unë mendoj që do t'jetë shumë serioze, shumë jo serioze në qofë se më ndodhë se të za. Unë po flasë për ditë, sepse për pak ditë këte do t'a mbyllën, kemi një situatë tranë për para, kemi virusin korone dhe do t'pullon këtë aspekt. Unë nuk mund të thejmë e siguri se të ka votohen gjithë, se që kemi pasë që ka pasë deklarata, por edhe në qofë se ndo njerë për i tyre nuk votohen, dhe të është e drejtë e ti kushtetu se të bëja te, por dhe dëshiroja që caj radhe të votohen gjithë, se që për mu nuk ka punë më të madhe, në qofë se ne arrim dy synime të meloa. Një, që ta fitojnë betejnë me koronavirusin, dhe këtë betejnë nuk e fitojnë vetëm ne si qeveri ardhshme, do të afikojnë bashkarisht, gjithë, edhe dhe DK-ja, edhe dhe vendosja, edhe të DK-ja, edhe AK-ja, krejt që ka jemi këtur, jemi bashkë betejnë, edhe të afikojnë betejnë për dialog. Në qovë se ne arrinë që dhe të ta përmbyllim dialogun, ta antarësojnë Kosovën në KB, ma njohin edhe 5 vendet bashkimit evropian, të nga një Serbia, pastaj ne e krymë punën tonë pa marë parasysh se si dalim pastaj më vorë me vota e ku jemi, sepse kjo është një mision yni cili ne duhet të arrim, mund të prishemi pak me vete, po ndrecemi në moment që e regulojmë që është jene e Kosovë. Shpandejë që të Спасибо.